Ti si e pe vendimin? Pa dashur fare që ta ofendoj, po, sinqerisht sigurisht ta u lënë ballë më duk këtu. Gazetari nuk e di ku jeton. Unë dje isha në Fier, isha dhe në Tiran, isha dy gjyqe, nuk u bë asnjëri. Por ndërkohë, gjyqi që ishte në Tiran në apel, ishte një gjyqi që duhet ishte bërë Durrës. Po harta gjyqësore e ndryshon. Dhe ty mësova që në sallat që ndodhen në gjykatën e apelit Tiran, nuk kanë ardhur ende dosjet, që një shkurt. Gjyqet po bëhen pa dosje dhe s'po bëhen fare. Ndërkohë nuk ka salla, janë 5 fishi trupës gjyqësore që duhet se nga gjithë Shqipëria, dhe ty janë vetëm 5 salla. Ndërkohë që janë 70.000 dosje, dhe ne jemi një sistem totalisht të rënuar, por unë për t'ja shpjeguar zotërisë se ku jeton ai dhe pse Lalla ka marrë azil politik dhe unë jam si Altin i bindur që jam në gjendje të bëj çdo shqiptar azilant politik, kush të jetë, njeriu më normal, tjetër unë e bëj azilant me një herë politik, për arsye sepse ky vend është një vend që nuk është më i stabilizuar, i sigurt dhe normal. Unë do t'i kujtoj që isha në një gjyq dje për një djalë i cili është stomatolog, doli për të bler buk në kohën e pandemisë, në prill 2020. E kapi policia, e futi në burg, e mbajti 3 ditë, e nxori gjykatës se tha si futet ky në burg, pse doli me ble buk, pse futet në burg ky njeriu, dhe prokurori që kaloi vetingun, Gensmane, duket se e ka emrin, kërkoi që të futej në apel prapë në burg dhe trinte pa afat në burg për bukën, stomatologu. Dhe ky stomatolog e ka ndarë mendjen, u largu nga Shqipëria. Tani, po kështë i këndot, se është akoma në proces gjysor që zjatë prej 3 vjetësh. Unë jam avokati ti. Dhe natyrisht e bëj falas, sepse kam deklaruar që atëherë që këtë djalë ta mbroj se ky e meriton të mbrohet falas. Unë dua të shpjegoj që ky sistem ka rënë totalisht. Në burgun e Lezhës vdesin njerëzit. Vdesin. Kushtet janë ekstreme. Kur kam shkuar atje të takoj klientin tim, më sinqerisht po ja u them, unë jam 53 vjeç. Kam pasur një qasje të momentit kur futa këto hekrat ku pritën njerëzit, sikur isha në vitin 89, vetëm pa rrudhat lavdi Partisë Punës së Shqipërisë mund, se kaq e shëmtuar dhe kaq e vjetër ishte pamja, megjithëse ka vjedhur shumë lekë për të. Tani për t'u kthyer Adriatik Lalla e ka marr azilin se është avokat. Është i zoti, është jurist. Kushdo mund ta marrë, edhe ti mund ta marrësh. Zotëria, të gjithë ne këtu mund ta marrim. Kameramanët, shoferi mund ta marrim kur duam. Se këtu nuk jetohet. Tu ka rënd, të shpjegoj një gjë se si merr azilin politik. I kërcënohej jeta në Shqipëri. Po jam ta shpjegoj prokurorit. Një homoseksual nga Afrika, vetëm po të vërtetoj që është homoseksual, merr azil politik. Dini pse? Pa i ndodh gjë atje akoma. Ja pritani se kurë prokurori ka qenë i dënuar për shpërdorim detyre, ose të paktën akuzat kanë qenë shpërdorim detyre, pastrim parash, u hetua për mos deklarim të shumave monetare në kufi, ka pasur disa akuza që nuk kanë lidhje. Jo, do të shpjegoj. Do të shpjegoj vallën unë ty po, prandaj po e marr homoseksualin nga Afrika. Një homoseksual nga Afrika mjafton të vërtetoj që është homoseksual dhe automatikisht merr azil politik. Pse? Sepse jo se po i ndodh diçka, sigjo se po i ndodh, por mund të ndodh. Në Shqipëri çdo kush nga ne mund të na ndodhë çdo gjë në këtë sistem ku jetojmë. Sepse këtu nuk ka gjykata. Këtu policia nuk është polici, është parti. Këtu shteti nuk është shtet, është grabit të stokash. Gjyqi tjetër që kisha sot ishte për banor të zonës së bulevardit të ri, të cilët kishin shtëpinë e tyre 300 e ca metra oborin, 110 metra me hipotekë flas ndërtesën. Duan të japin 80 milion lekë të vjetra për këtë sipërfaqe, që ta grabis bashkia dhe të bëj ato punët e veta. Dhe kjo që të grabiti, unë i thash gjykatës, është sipas vendimit të gjykatës kushtetuese, duhet të jesh problemi i drejtë. Tani, nëse është i drejtë, alternativa është i pa drejtë. Më fal, duhet të shpjegoj pak. Çfarë është një policë që të vjen të nxjerr me dhunë, që ai ta japi për parking dhe fitoj para bashkia? Është grabitje. Tani, Adriatik Lalla, di pse e ka marrë? Se ka rënë sistemi, e kanë kuptuar të gjithë. Nuk ka budallëj atje për mos e kuptuar. Vetëm zotëria që është në kraun e Lulit dhe i bie që në këtë rast po flet edhe në emër të një fryme të caktuar të grupit Lulit, këta besojnë akoma që reforma ekziston si reform. Nuk e kuptojnë dot që kjo nuk është reform. Kjo është gjarja më kriminale që mund të ndodhë në një vend botës, sepse unë që jam avokat, nuk po flas për veten se mos më ndjen fare se punën time e bëj. Po qytetarët shqiptar nuk kanë më gjykatë. Kanë pasur qindra vjet me ato të fshatit, me ato, nuk kanë më. Po njësë nuk e kuptojnë do të që nuk kanë më gjykatës në gjyqë. Nuk është gjykatës ai.
Ja të marim edhe me mendimin e një avokati tjetër. Dhe dikush është plani këtyre? Kemi masi bën dhe hartën e drejtësisë. Vetëm një fjalë lutem. E dikush është plani këtyre, do na e bëjnë digjitale fare gjitha. Sot doli vendimi që në 30 prind mbyllet arkiva e gjyqësorit do i marrim me Albania që unë s'ti marr të difuz ke banjo, sepse mua pa vul nuk më hyn puna ato me Albania. Më kupton? Nuk kam ç'i dua, s'më bëjnë punë, s'më njeh kush. Ndërkohë shumë shpejt do t'i bëjnë dhe gjyqjet online. Sepse ti e di që tash gjyqi bëhet 5 minuta në gjykatë apelit me dhomë këshillimi. Kështu dalin vendimet, çdo 5 minuta bam bam bam. Sepse Fondacioni Soros i marrveshjes që bëri Lul Basha, dhe që votoi Berisha, votoi Ilir Meta, votuan të gjithë atyre, ka vendosur në gjykatën e lartë mercenar ose këmerët e Sorosit, që i cakton Delina Fico, që marrin vendimet e gjykatës lartë, që marrin vendimet e gjykatës lartë. Ka rënë totalisht sistemi drejtësisë dhe atritik lalle, si çdo shqiptar tjetër, kur të doj mund të marrë azil politik kudo.